me frytëshme, i erarku i Zotit i lavdëruar shën vlash, i shfaqe botës frytet e martirizimit, dhe burove pasurisht duratat e qutirave, o hiero dëshmori hirëshëm, lutu për ata që më ty përikin, me përkrahin dhe ndërmjetimin të. Sebaste është emëri i një qyteti të lashtë i cili gjendej në Armeni, por Sebaste ka ekzistuar edhe në Arbëri, ku sot shtrihet qyteti i Laçit. Sinaksarët e kishës na thonë se në Sebaste në shekullin e 4-të jetonte një i krishter me emrin Vlash, episkopi Sebastës, i cili për shkak të shërbimit të tij apostolik ra në syrin e autoriteteve romake, të cilët i përndiqnin të krishterët sepse nuk pranonin të faleshin perëndive të shtetit romak ose vetë perandorit si Zot, por i faleshin Zotit Isu Krisht, që për romakët ishte një jude i rëndomt, që u kryqëzua në kohën e Pontit Pilat, kur venator i Romës në Jerusalem. Në vitin 307, guvernatori Agricola dha urdhër arresti për shenjtorin, i cili u fshehë në një shpellë përballë qytetit, ku i bënin shoqëri kafshët e egra të zbutura nga hiri i shenjtorit. Atje i fshehur në shpellë lutej dhe priste vullnetin e Perëndis në lidhje me martirizimin e tij. Kur u spionua nga disa gjahtar, ushtarët romake e gjetën shenjtorin dhe ai pranoi të dorëzohej pa rezistencë. Mbasi e zbritën nga mali Argeo, e çuan në një tempull pagan, e lidhën në një shtyllë duke e linçuar që të mohonte besimin e krishter, por ai nuk e mohoi dhe më në fund u martirizua me prerje koke. Më 11 shkurt 307. Kulti i Shën Vlashit që nga shekulli i 7 u përhap në Europë dhe sidomos në zonën veri perëndimore të Ballkanit, nga Durrësi deri në Raguz, ku janë ndërtuar afro 30 kisha në nderim të shenjtorit. Ky fakt ngre një pyetje. Përse ky nderim ka që i përhapur për Shën Vlashin, veçantërisht në këtë zonë larg Sebastës së Armenisë? Shumë studiues janë të mendimit se kemi të bëjmë me dy shenjtor me të njëjtin emër, por edhe me të njëjtin fund martirik. Pra me Shën Vlashin martir të Sebastes së Armenisë dhe Shën Vlashin episkop martir të Sebastes në Arbëri. Ky fenomen i mbivendosjes së jetëve të shenjtorëve është diçka e njohur. Duke pasur parasysh kohën e trazuar kur ka ndodhur këtë ngjarje martirike, po ashtu edhe gabimet njerëzore të kopjuesve të teksteve dhe për shkak të ngjashmërisë së emrave dhe jetëve të shenjtorëve. Mitropoliti i Korçës Hiresi Ioani thot: në vendin tonë ekziston një tradit jashtëzakonisht e vjetër dhe shumë e gjallë që një shenjtor peshkop me emrin Vlash ka jetuar në Sebaste të Arbërisë. Sebastian ndodhet atje ku sot është një kishë franceskane kushtuar Andonin të Padovës, por shpella që është edhe objekt kryesor i nderimit, sipas përkushtimit dhe besimit popullor, gjithmonë i kushtohej Shën Vlashit. Dhe kjo që po themi tani nuk është diçka që e themi vetëm ne këtu në Shqipëri. Ka edhe shumë studiues të tjerë që mendojnë të njëjtën gjë, që ndoshta mund të keni jetuar dy Shën Vlash. Një Shën Vlash që ka qenë martir në Sebaste të Armenisë dhe një Shën Vlash tjetër që ka qenë peshkop dhe martir në Sebaste të Arbërisë. Çdo studiues që do të shfletoj dokumentat e vjetra, do të shikoj përhapjen e madhe në këtë vend kaq të vogël të kishave të shumta kushtuar këtij shenjti, që është një shenjë që tregon që në ndërgjegjen e njerëzve dhe në përkushtimin e tyre, ky shenjë kishte zënë një vend jashtëzakonisht të madh. Dhe nëse nuk do të kishte qenë dikush që do të kishte jetuar dhe do të kishte lënë një gjurmë, nuk mund të ishte përhapur kjo gjurmë kaq gjatë dhe në të gjithë këtë zonë. Duke filluar nga draçi i Bizës që ndodhet në breg të detit afër kepit të Rodonit, ku tradita thot që është varosur për herë të parë Shën Vlashi, e bashkuar me traditën se në Kroaci në Dubrovnik, pra në Raguzën e vjetër, ku ruhet edhe Lipsani Shën Vlashit,
thot se eshtra të morën pikërisht nga kisha e draqit dhe aty është të zbuluar një plakë varri në të cilën shkruhet. Këtu prehet peshkopi martir shëmvlash, kështu që ka mundësi të kenë qenë dy shëmvlash, një shëmvlash martir dhe luftëtar në Armeni dhe një peshkop dhe martir në Shqipëri në zonën e Kurbinit në Laç. Pra gjithë këto dëshmi të bazuar në fakte historike dhe të traditës, na tregojnë bindshëm se në shpellën e kishës së Laçit në shekullin e 4 ka asketizuar një peshkop i cili la gjurmët e trupit të tij përgjatë gjithë rrugës që e keqtrajtonin, që më pas e kanë sjellë në një kodër afër qytetit të Durrësit, atje ku u martirizua. Trupi i tij u varros në fshatin Draç dhe më vonë lipsani i tij për të mos u shkatruar nga hordhitë turke u dërgua nga franceskanët në Raguz. Lipsanet e shëmvlashin ndodhen edhe sot e kësaj dite në një kishë katedrale me emrin e shenjtorit dhe nderohen nga besimtarët e vendit si mbrojtësi i qytetit të Raguzës. Por nga të gjitha këto vende të shenjtëruara nga prania e shenjtorit dhe lipsanit të tij, më i rëndësishmi ka qenë vendi i martirizimit, ku mbi atë u ndërtua një kishë katedrale që në shekullin e 16, por ndoshta edhe më shpejt, sepse sipas studiuesit Dhori Kiriazi na thuhet. Kur perandori bizantin Mihail Komneni mori lipsanet e Ioan Vladimirit nga Shirgji, i solli ato në Durrës dhe eshtrat u ruajtën në manastirin e Shëmvlashit derisa Karl Topia e shpërnguli ato në Elbasan dhe ngriti për nder të tij manastirin e Shën Ioan Vladimirit. Në manastirin e Shëmvlashit deri në vitin 1967 ka qenë edhe guri i cili besohej si pjesë e shtyllës ku u lidh dhe u martirizua shenjtori. Guri gjithmonë djersitej dhe njerëzit besimtari luteshin shenjtorit dhe sillin njerëzit të sëmur që të shëroheshin. Në atë vend janë bërë shumë mrekulli të dokumentuara dhe në librat e kishës. Manastiri vazhdon të jetën e ti normale gjatë të rjedhës shekullore duke qenë vend ngushëllimi. Por më dy shkurt të vitit 1967, gjimnazistë të shkollës Naim Frashëri Durrës në nismën t'i hapim luftë të fesë dhe zakoneve prapanike u turën në manastirin shekullor të Shëmvlashit, i famshëm edhe për gurin e shenjtë, për ta tjetërsuar në një qendër kulturore shëndetësore. Populli besimtar reagoi, pati arrestime dhe burgime për besimtarët që donin të mbronin manastirin nga kjo traumë esterike e indoktrinuar nga ateizmi komunist. Ky veprim i dhunshëm që filloi më dy shkurt të vitit 1967, i instrumentalizuar nga Partia Komuniste në pushtet, vazhdoi si një reaksion negativ për të prishur objekte të tjera të kultit, duke e kthyer Shqipërinë në një gërmadh të shëmtuar pa vlera shpirtërore dhe kulturore, e ngjashme me luginën e hijes dhe të vdekjes. Më vonë si shumë kisha edhe kisha e manastirit të Shëmvlashit u rënua, ndërtesa e saj u kthye në maternitet dhe në depo. U shpërngulën eshtrat e të vdekurve, gurin që për shekuj besimtarët gjenin shërim me lutjet e Shëmvlashit e shkatruan, e coptuan me vare dhe pasaj e humbën. Manastiri Shëmvlashit ishte i pari objekt kulti që u përdhos dhe mbas ti objektet të tjera kultit të gjitha feve të cilat u tjetërsuan. Madje kaq i friksuar ishte shteti ateist sa me urdhër të komitetit qendror i u ndryshua emri i fshatit nga Shëmvlash në Vrin. Banorët e fshatit dëshmojnë se gjatë kohës së ateizmit vinin fshehtas besimtar nga Durrësi dhe zona të tjera dhe faleshin fsheurazi, duke hapur gropa dhe duke fshehur qirinjtë që të mos dukeshin. Disa prej tyre që jetojnë dëshmojnë për shfaqje të shenjtorit që ju jepte zemër dhe shpresë besimtarve dhe qortonte të pabesët që përdhosnin vendin e shenjtë. Kjo gjendje tragjike dhe absurde zgjati deri në vitin 1996, kur me bekimin dhe fondet e mbledhura nga fortlumturia e tij, kryepiskopi i Shqipërisë Anastasi filloi rindërtimi i kishës dhe i godinave të manastirit, që zgjati deri në vitin 2001. Kështu me këtë rindërtim ju kthyen nderi dhe lavdia e dikurshme këtij vendi të shenjtë. Sot manastiri është një oaz, një klinik shpirtërore, ku përgjatë gjithë vitit dhe sidomos më 11 shkurt, ditën e përkujtimit të shenjtorit, njerëz besimtar jo vetëm të krishterë, të lodhur nga rutina e jetës së përditshme,
të mbi ngarkuar nga streset e kohës dhe barat e mëkatit me sëmundjet e mundinshme, vinë të pajtohen, të qetësohen dhe shërohen nga hiri i Perëndis që buron prej shekush në këtë vend të shenjtëruar nga martirizimi i shëmvlashit, episkopit të Sebastes së Arbërisë.